qartë. Pra do të kemi armë ruse të avancuara për Huthit. Pra e kuptoni se çfarë po ndodh, pra me kjo lloj çmendurie që bën në Kursk, tashmë po jep një zjarr gjithë globit. Pra deri në tosh ata nuk kishin armatime të tilla dhe po detyrojnë Rusinë të shpërndajë armatime të tilla. Pra të gjitha palët po përdorin proxy-t një luftë globale. Pra nuk do të kemi një luftë të tretë botërore, po do të kemi një luftë me anë të proxy-t në të gjitha zonat e nxehta. Në frontet e ndryshme, po. Ndërkohë nga Ukraina dhe Rusia me zhvillimet të fundit kalojnë pak sa i përket situatës në lindjen e mesme të përshkallëzuar që me sa duket do të ketë edhe ndryshime në kohët apo në ditët që pasen. Kemi parë paralajmërime nga Irani për shkak të ekzekutimit të liderit politik të Hamasit. Mund të ketë vërtet për shkallëzim apo konfrontim në front dhe sa mundur është nga Irani në një kohë që kemi parë disa analiza që bën, herë mbase një frikë për të reaguar, nga ana tjetër edhe mungesë kapacitetesh. Unë do të thosha që mungesë kapacitetesh Irani nuk ka. Këtë e tregoi edhe në sulmin e parë në prill që nuk kishte mungesë kapacitetesh, pra e ka të gjitha kapacitetet për të sulmuar në të njëjtën mënyrë. Them që do të sulmojë dhe është i detyruar të sulmojë për arsye se në rast se nuk sulmon. Atëherë një pjesë e fajit për vrasjen e Ismail Hanijes i mbetet Iranit, pra duket sikur është edhe ai përfshirë në këtë vrasje dhe për të eliminuar dyshimin që ne s'kemi lidhje me këtë dhe për t'treguar që me të vërtetë ata, atëherë janë të detyruar të sulmojnë Izraelin dhe do ta sulmojnë Izraelin edhe për faktin se udhëheqësi shpirtëror iranian, udhëheqësi Islamit Ajatullahu, i cili është drejtuesi kryesor në realitet i Republikës Islamike, ka deklaruar dhe ka ndonjë që të bëhet gati për sulm dhe do të sulmojnë. Pra sulmi do të ndodhi. Do të jetë të njëjtat për masa apo jo, nuk e di. Ka indikacione se në cilën periudhë kohore? Jo, nuk ka indikacione në cilën periudhë. Ata besojnë ta bëjnë atë që shohin ata më të përshtatshme, por besoj që do të ndodhi pasi të jenë vendosur në rajon të gjitha ndihmat që po shkojnë Izraelit, sepse akoma po vazhdojnë të shkojnë ndihma pra. Shtetet Bashkuara të Amerikës akoma po sjellin anije, forcat e NATO-s akoma po çojnë anije dhe pasi të gjitha këto të jenë vendosur, të mos bjemë atëherë atyre duhet bëhet është një kalkulim matematik lufta. Pra çdo lloj goditje ushtarake është një kalkulim matematik. Iranianët po presin që sa do vinë dhe do shohin sa anije ka këto anije, çfarë armatimi kanë. Pra sa raketa ka kjo anije, sa avion ka kjo aeroplan mbajtës, çfarë avionësh ka, çfarë raketash përdorin dhe do bëjnë për llogaritjen. Për shembull, në rast se ka ta zëm 1000 raketa në total, gjithë kjo forcë që po vjen në ndihmë të Izraelit. Dhe kur dihet që për çdo raketë që lëshon kundërshtari, ti do të lëshosh 2 raketa për ta eliminuar, pra i bie që për 1000 unë do të lëshoj 2000 raketa, përfshi edhe 1000 raketa që mund të ketë ajo, pra për ta rritur bërë ky kalkulim, duhet pritet vendosja e forcave në të gjitha palët. Prandaj them që është diçka që do të marrë kohë, por që do të vi. Patjetër që do ndodhi, është me detyrim për të ndodhur. Siç e thash, për faktin edhe për të përjashtuar vetveten nga kjo dhe për faktin për t'i treguar gjithë botës arabe, sunitët, se kemi një problem. Irani është shit. Pra jemi te çështja fetare, se në lindjen e mesme kemi gjithë një çështje fetare kryesore. Të tjerat pastaj janë dytësore që vijnë. Dhe Irani është shit dhe tashmë para disa ditësh një udhëheqës klerik në Arabinë Saudite, ditën e premte, në hutbën që mban ditën e premte, deklaroi në Arabinë Saudite që gjithë bota myslimane sunite për 1.5 milion banorësh arab po presin me badurim se si një shtet shiit do të mbroj nderin e një udhëheqësi sunit, pra të Ismailes, sepse ishte sunit. Pra këtu ka përfunduar dhe të gjithë po presin dhe për këtë arsye Iran është detyruar ta bëjë. Me sa duket edhe jo inicion, por me sa duket edhe rëndon situatën për të patur një reagim më të shpejtë. Gjithçka është fetare, reagimi do të jetë, gjithçka është fetare, edhe lufta që Izraeli po bën ndaj Palestinës është fetare. Është luftë me bazë fetare, kështu ka nisur, pra është një çmenduri izraelite për të eliminuar palestinezët që janë musliman. Pra është luftë me muslimanëve, nuk ka të bëjë fare me atë. Pastaj pjesa tjetër vjen, rasti i shfarosim ta muslimanët, kjo tokë mbetet boshnjë dhe e marrim. Dhe kjo është para ditën e hënën, të hënën që shkoi, njëri nga ministrat e kabinetit qeveritar, Smotrich, deklaronte në një konferencë në Tel Aviv që nuk mundemi t'i vdesim të gjithë palestinezët për shkak të urisë sepse nuk do na li bota, pavarësisht se kjo mund të justifikohet nga ana morale. Pra ata duan t'i vdesin, pra moralisht për ta është në rregull t'i vdesin, nuk kanë problem. Por s'po na li bota, sepse ne, po deri tash kanë zhdukur 230.000, pra 10% popullatës. Popullata në Gaza është 2.3 milion. Deri tash kanë zhdukur 230.000, kanë vdekur. 40.000 kanë vdekur nga luftime direkt, ndërsa pjesa tjetër indirekt, pra për shkak të turizmit, për shkak të plagëve të marra, për shkak mungesës së ilaçeve, për shkak ndihmës mjekësore, gjithë ato. Pa që do të prekim dhe pak më vonë. 10% e popullatës ka ikur dhe në këtë 10% e popullatës që ka ikur direkt të vrarë, që kanë mbetur nga goditit, numri i fëmijëve është 18.000. Direkt të vrarë, ndërsa numri i femrave të vrarë dhe të humbra në këtë luftë është 70.000.
Pra e kuptoni ç'a humbje madhësore. Pra pjesa më vitale e shoqërisë, pra. Po megjithëse e kaluam vëmendjen tek Gaza. Pse sërish kthehet vëmendja tek Ukraina dhe tek Rusia në një kohë që kemi këtë numër të konsiderueshëm viktimash duke krahasuar me Ukrainën pra në këtë front lufte, ndërkohë që ky lloj operacioni, ky lloj ofensive vazhdon. Do ta llogarisim gjithçka që ndodh llogarisim si një cirk. Pra kjo bota që kemi është një cirk i madh. Dhe në cirk kemi këta prestigjatorë të mëdhej, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO, Izraeli, Rusia, Kina, gjitha. Secili duhet të bëjë një veprim për të rrecur vëmendjen nga një veprim që ndodh, nga diçka që ndodh. Pra është çështje hudinie, ta them. Çështje prestigjatorësh. Aktualisht kemi një problem të madh në Izrael. Dy javët e fundit ka ndodhur një problem i madh në Izrael ku policia është mbështetur me ushtrinë izraelite, pasi policia ka arrestuar 9 ushtarë izraelit, të akuzuar, të evidentuar, të filmuar që kanë përdhunuar, torturuar dhe vrarë të burgosur civil palestinez që s'kan lidhje me luftë, s'kan lidhje me Hamasin, s'kan lidhje me asgjë. Dhe është ngritur një shoqëri e tërë në Izrael për t'i mbrojtur. Në dy javët e fundit të gjitha televizionet izraelite bënin një testim online, një pyetësor online dhe a jeni juve dakord që terroristët, pyetja ishte shumë e thjeshtë. A jeni dakord juve që terroristët të përdhunohen dhe të torturohen? Dhe 47% e të anketuarve thoshin që po jemi dakord që terroristët të përdhunohen dhe të torturohen. Pra, përdhunimi që është dhënë koncepti edhe në rast se personi gjendet i fajshëm për një përdhunim, ti prapë nuk mund ta përdhunosh atë. Pra duhet ta vrasësh. Kjo për gjendjen mentale, pra, kjo tregon një gjendje të çmendur që kemi të bëjmë me njerëz të çmendur, një shoqëri të çmendur me një shoqëri fashiste, e cila po lufton në anën fetare për të zhdukur një popullsi myslimane me metoda fashiste, nëpërmjet racizmit, nëpërmjet apartheidit, nëpërmjet genocidit. Dhe ky perëndimi tashmë, siç thamë, ky hudinia këtej, për mos të marrë me këtë problemin këtej, o burra tash nxjerrim një problem tjetër më të madh. Pra, flasim për fëmijët e vrarë në Gaza dhe flasim për operacionin në Kursk. Pra, si këto janë më të rishme, jo këto si janë më të rëndësishme. Operacioni në Kursk nuk ka asnjë lloj rëndësie, asnjë rëndësi strategjike nuk ka për Ukrainën. Ka vetëm një rëndësi strategjiko-politike për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për NATO-n, pasi para dy ditësh shefi i Shtabeve të Bashkuara të Ushtrisë Izraelite General Brown deklaronte që e sulmuam, da ne jemi dakord që Ukraina ta sulmoi Rusinë, për arsye se Rusia përbën problem për rendin e ri botror. Pra vazhdon e flet me të njëjtat terma të Forumit Ekonomik Botror. Pra kemi mbetur në këtë, pra thjesht politikisht ka rëndësi kjo për ta, po jo për Ukrainën, se Ukraina mund t'i humbasë këta njerëz, se Ukraina mund të humbasë, ka rëndësi. Se u mbet Ukraina 2000 veta, 3000 veta, 10000 veta. Edhe një detaj, meqense i ke ndjekur mediat izraelite vendosve. Si e lexojnë apo si e interpretojnë faktin që kemi një numër të madh kryesisht të vrarësh, pra viktima në mosh pediatrike, kemi gjithashtu një krizë humanitare, kemi shpërthimin e smundjeve, kemi parë plane që vijnë nga mediat ndërkombëtare që nëna të varrosin edhe të vegjëlit e tyre për shkak edhe të këtyre smundjeve që po qarkullojnë. Si interpretohet se sa buzuese është? Kemi një shoqëri totalisht të indoktrinuar në Izrael ku në shkolla mësojnë, pra në shkolla ju mësohet fëmijëve që në shkolla fillore që palestinezët janë gjithë terroristë. Pra gjithë ta muslimanët janë terroristë. Ky është indoktrinim, i njëjti indoktrinim që nazizmi, Hitlerit ju bën dhe fëmijëve në shkolla që neve jemi e vetmja racë e pasër arinane dhe gjithë racat tjetër duhen zhdukur, sepse nuk janë të pasër. Pa është një njëjta teori që i bie që këta zionistët e Izraelit i bie që të jenë dashuruar me atë që i mori pengma, janë dashuruar me vrasin e tyre, me Hitlerin. Të njëjtën gjë ju bën Hitleri atyre, të njëjtën gjë po i bëjnë ata palestinezëve. Po përsëritet një historia? Absolutisht, historia gjithnjë përsëritet edhe në një stad më të zhvilluar. Në qartë. Unë falenderoj shumë që ishe me ne dhe na bëre këtë rezume sa i përket frontit të luftës në Ukrainë, në Gaza, por edhe sa i përket përshkallëzimit të tensioneve mes Iranit dhe Izraelit. Faleminderit. Faleminderit juve.